Në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës u zhvillua konferenca me temë vullnetarizimi të rinjve, integrimi social dhe puna e denjë, udhëheqja që të frymëzon. Sipas menaxherës së programit Junior Achievement, Resi Godo, objekti i kësaj konference si dhe programi që ata zbatojnë në shkollat e mesme dhe universitetet, është edukimi të rinjve dhe nxitja e tyre drejt biznesit dhe sipërmarrjes. Fokusi jon janë 18 vjeçarët ose 16-17-18 vjeçarët. Ti fuqizojmë këta të rinj, ti zhvillojmë këta të rinj dhe ti ndihmojmë që të bëhen jo vetëm protagonist, por të stimulojmë tek ata shpirtin e sipërmarrësit, pra të qasjen frymën për sipërmarrësin. Ne nuk pretendojmë që këta sa dalin nga shkollat e mesme u bën sipërmarrës. Këto janë idealizma. Ajo që ne presim dhe që vërtet besojmë është që këta të fillojnë të frymëzohen, të nxiten dhe të krijojnë një qasje tjetër, një qasje praktike, pragmatike, shumë prej sipërmarrësit, prej inovatori. Programi Junior Achievement ka filluar të vihet në jetë një vit më parë në 94 shkolla në rang republike, kur vetëm 3 vullnetar të biznesit ishin ofruar për t'i dhënë gjimnazistëve një urit bazë për biznesin. Tashmë numri i vullnetarëve të biznesit është rritur ndjeshëm. Dhe një gjë që po ndodh gradualisht, pra nga viti i kaluar në si vjet kemi parë një ndryshim kolosal. Vitin e kaluar ishte viti i parë, kështu që u përfshin rreth 3 vullnetar, të cilët shkonin jo sistematikisht në klasë. Si vjet janë përfshirë 50 vullnetarë. Vitin e ardhshëm aplikimi i këtij programi për dhënien e njohurive mbi biznesin në mënyrë vullnetare pritet të shtrihet në 150 shkolla në të gjithë Shqipërinë.